Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Zyrtarisht, është konfirmuar se personi i vrarë nga forcat serbe është Faton Hajrizit, dhe lidhur me këtë, ka reaguar vëllai i tij, Artan Hajrizit. Kurt këtë ditë se kam menuar që mlen vllai jem, si i gjallë, si i vdekur, ti je në shpirtin tim, shkruaj ai në Facebook. Ndryshe, Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës ka njoftuar se Prokuroria e Qarkut të Beogradit në Serbi ka dhënë leje për tërheqjen e trupit të pajet të Faton Hajrizit që u vran në Loznicë. Nëpërmjet një njoftimi, me PD-ja bëri të dilur sa avokati i familjes Hajrizit, Arjanit Koçi, mbështetur nga zyra ndërlidhjes së Kosovës në Serbi, kanë kryer procedurat të tërheqjes së trupit të pajet të shtetësit të Kosovës nga morgu i Loznicës dhe e sollën në Kosovë.